Mirë, mirë pas super performancave të Denisa Gjezës që kemi hapur këtë mbrëmje dhe personte në Expulse. Expulse-in këtë sezon do e zgjerojmë pak edhe në kontentin e tëftuarve dhe në bisedat që do trajtojmë në studio. Për shembull, kemi një djalë shumë interesant sonte, i cili bën një profesion që për meshkujt kryesisht është tabu. Ju e dini që në gjëra tabu në Expulse kemi shef, por për gjitha këto do flasim një herë pas pak në program, kështu që fillimisht ftojmë në program Elios Bino me shumë kënaqësi. Mirëse na erdhë një herë. Si duket studio, atmosfera? Shumë bukur, shumë bukur. Okej, si jeti? Mirë, si je? Mirë. I love. Mirë, bëri qafës. Mirë, na kanë shkuar gjëra. Ëh, si të prezantojmë për publikun, sepse ti bën disa gjëra. Apo janë di celulitin. Mhm. Dhe për të kanë mbaruar. Profesioni jot i vërtet. Si profesioni është? Për shumë, kur ne themi estetist, do më thënë, unë thashtë në Expulse në trajtojmë pak gjëra që nuk i bëjnë të gjithë, shu që të gjë nuk para e bëjnë shumë me shkuj, ne do të kemi edhe sa foto mbulim që në letëvodin për arashpinës të që të regojmë punën të ndë, por unë thashtë, kryesisht të gjë në Shqipëri të pakten e bëjnë femrat, pra gjinia femorore. Të gjithë femrat, po me shkujt jam më të mirë. Ti si u gjende në këtë habitat? Po, un kam vite që jam trajnuar tiku në një akademi, se s'duat për mësë emra. Aty isha për parukerin dhe gjithë kohës, te larit e kokës më dalloj, më dalluan stafi dhe më tha Noelia, s'u vazhdo në dhe masajin, sepse është gjëja më e mirë. I thash, unë hajde dhe po e provoj, dhe aty kisha dy kineze që më mua më trajnuan goxha mirë, sepse vërtet ishte një zanat që nuk e mërshet do të në fillimet e mija, pastaj e mora, pastaj pata një salon, pastaj kam qenë për trajnimet jashtë në një shkollë specifike Gjermani dhe Zvicër. Pastaj kot e fundit jam më rikthyer në Tiranë. Po e ke dashur që i vogël. E kam dashur që i vogël. Estetikës, okay. Një prezantim publiku të sa vjeç je? Unë jam 35. Mashallah, i dashuruar, i martuar. Okay. Të qartë. Okay. Mirë, në fillim të verës, unë kam një kuriozitet, kaloj të kuriozitetet e mia personale, tashmë lidhur me profesionin tënd. Në fillim të verës bëhet nami në qendra estetike. Po tani në dimër depilon shpesh femrat. Edhe depilon, edhe tonifikohen. I bëjnë të gjitha. Edhe bëjnë lukën, edhe lujen flogën. Dhe më thënë, kujdesën po njësoj për parës në vivera, apo e lënë vetën pas dorë? Po është bërë ajo zakonisht nga mars, prilli, maj, më thënë, vazhdo një volum shumë i madhë. Ne duhet të tonifikohen. Po shofi Lirisha Qirin, përveç vajzave të njora të showbiz, për Lirisha qëfar bën me ty? Liri ka për masaj, ja kanë për gocat. Masaj që lidhet me? Me kontraktim kalcifikim. Ok, se nuk është vetëm për relax. Edhe relax ishtë brënda, po është kontraktimi, kalcifikimi i trupit. Kanë pas disa vitesh evolima, kanë shqiptarët kujdesin dhe vetës kulturë, tashmë si flasin statistika të shumë në bazë të punës të ndërë. Tani është dhe më mirë, atyre ka qenë qikë probleme, unë e kam njësë dhe me të qara, dhe me ofendime, dhe me probleme, po sepse ashtu ka qenë interrari gjërave, dhe ka pas problematika. Më mbrapa pastaj, evoluan më shumë gjërat, kishte më shumë reklamë dhe gjëra në përnjë, sepse atyre nuk ka pas rritë sociale, atyre njërëzit vishin me e-mail dhe me gjëra. Edhe më mbrapa pastaj dollën ofertat gjëra. Ose më të trokitur. Ose më të trokitur. Dhe futu në... Po trupi ka problematika. Që trupi duhet të mbajt sa më mirë dhe sa më mirë. Që ke ngrënje, që ke dietat, që ke palestra, më do në vizin gjirë gjërat. Që duhet të shkoj, duhet të bëj njërë dietën, duhet të vike mua, duhet të shkoj në palestra që të bëj trupit sa më i mirë. Se nëse nuk bëjnë këto gjëra dhe unë e kam problematik... Tia ishe e finalin. Zvetlash. Nuk gënjen, do më të thëmë, si tjeshtë tonë, bëj unë direkt. Kjo është shumë rëndësishme, nuk ka njërë së sinqerë. Ja, nuk e bëj. Më mirë i bëj trajtime se sa ti marrë legët, nuk e bëj këtë gjë. Një mashkull që merret me estetike në femrave, sa komplekse është si gjë? Komplekse është. Pse? Po ka komplekse, se këpse kanë burin gjeloz, kanë problematiket e veta. Po tani, këtu po ladhe në plajë, por me tanga dhe me gjera. Pse kanë problem dhinge mu? Sepse ne jemi dhe serioz, ovla. Sa bukër e them fix për me, se ne jemi dhe serioz, ovla. Oke? Nën ka pasu për shumë vajza që kanë trokitur të këty, janë futur, kanë parë ty dhe kanë parë moj janë të rëmër, ua, qëfar është tu? Po, qëndra se ti kemi zemër, qa është? Ese lëzë që me ilio. Oke. Po pra, thasht të kanë ardhur që t'ikin në salon dhe të futën salon dhe t'ikin. Po mirë, po meshkuj të, se jam shumë kurios. E kanë kulturë të depilohen në për salone? Po, më së po. Kam shoqit mija që dhe depilohen dhe meshkuj. Se kam problem. Që klient? Po, më klient që bëjnë lazer, gjëra. Qëfar zonë është për shumë? Po, edhe zonë intime bëjnë. Po, nuk i bëjnë këshu me emra, nuk janë të lakuar me emra, po i bëjnë dhe intime. E kuptaj. Kështë problem. Êshtë përhapur si trend, dhe në Shqipërse në bot ka ko që e egziston, pa tjetër. Po, ka ko.
Të gjitha duhet i bëjnë, sepse pam ja gjëja më kuruse dhe kreative më e mirë e gjërave. Elio, qenat e masazhit shpesh keq kuptohen nga shqiptarët për shkak të edhe të lajmeve që kanë dalë. Sa e vështirë, sa të vështirë ke pasur ti bashkë që ta luftosh si profesionist, ta luftosh këtë fenomen? Kam pas don kontrolle të tilla. Kanë ardhur kontrolle nga shteti ose nga gjërat. Kam qenë në rregull me çdo lloj gjëje. Kanë mbaruar seancat dhe kanë ikur. Si ishte sendjesi? Ishte çik problematike energjie keqe. E gjëra. Po, energji e keqe. Po prapë unë ja kam dalë me buzëqeshje, me kënaqësi, me mirëpritje, ja kam dalë në çdo lloj gjëje. Me këtë gjë që ti bën të paraqejkoj në shoqëri? Po edhe paraqejkoj, po meshkut jam më shumë, ama do na bësh ndaj shoqe, ama kush është kjo vithe, ama kush është kjo? Aha. Do ndonjëherë ndihesh edhe i bezdisë shumë, ndonjëherë i bën blog direkt. Se s'ke çat bësh. Si ja del do të gjitha. Ja, komunik punën e ke vetëm po pra problem, me vajza. Femra. Po është punë e bukur. E kuptoj. Është dashuraj. Më flit pak, ti ke një marrëdhënie të mirë me personazhet e njohur shqiptar. Kush janë ato që punojnë me ty? Si është punosh me ta? Çfarë kanë bërë kryesisht për shembull Iliri e Iliri tham, ka bërë masazh, ka bërë trajtimin e fytyrës, edhe Paloma ka bërë trajtimet e trupit, ka bërë vithet që është edhe një aparatur të ngjitur që ngren muskulaturën e vitheve. Po në shumë gjëra që ngren vitet me aparaturën. Po edhe gjoksin dhe vitet. Hajde se ka avancuar dia, nuk është vetëm me bisturit. Jo, nuk është me bisturit. Ti bën gjëra është bisturit. Jo, okay. Po Sheila për shembull që e pam pa kontroll. Sheila ka bërë anticelulitin, tonifikimin e trupit, e ka mirëmbajtur trupin shumë mirë. Mirë, çuan dhe golcat e talentuar të regjisë, se ne kemi një staf fantastik. Tu do na ndihmoj me disa foto personazhesh të njohura që unë me stafin tim i kemi zgjedhur për t'i komentuar. Se çfarë komentimi gjykimi do jepi për trupin, duke qenë se ti merresh me celulitin me trupin. Ronela Hajati. Ronela ka qenë Për çfarë ka nevojë Ronela? Ka nevojë për tonifikim një herë dhe për një dietë dy. Që duhet t'i bëj. Unë shoh që kam se kam takuar, kam vite që se kam takuar. Kam parë story të saj së fundmi që kanë nisur palestrën. Që është shtmerr, ka një celulit që do shumë punë që ta bësh. Se përndryshe do ti Luana Vjollsa. Edhe kjo ka. Ç'a mund gjim të Luana është perfekte më vëlla. E kupton, unë do të të brëndshëm anë celulitit. Thua? Të brëndshëm, ka kapsule të brëndshme. Kështu që nuk e dallojnë që të gjithë. Trupi mu duket i bukur, po ka për tonifikim kur e prek me duar. Kur e pompon, sa pak gjëra ka, sa shumë gjëra ka kuptuar. Kjo do të bëj një dietë. Merri sheu. Kjo do të bëj një dietë njëherë, pastaj të vjen ne. Është vështirë të gjeni një foto me bikini merri sheu. Është vështirë që ta. Do të thon fillimisht duhet të bëj dietë, pastaj do të vjen ne, pastaj do të palestër. Pastaj edhe në palestër, ka punë puna. Ka punë puna. Sot miri më mirë po merrem parashikimin e shenjave. Po bra. Po mos ma zë dritë më e ne, mos ma zë se të kemi edhe djalë të mirë. Me maskën. Angela Peristeri. E komentuar shumë. Edhe kam dashur të duke bër, ka dashur të vike mua, po nuk ja kam gjetur kontaktin. Po edhe mund të vinë duart e mia. Po për çfarë ka nevojë pra se kjo? Në tonifikim për çfarë ka nevojë? Për të mbajtur veten sepse anceliti duhet bëhet edhe sa më mirë dhe edhe më mirë ta mirëmbarosh trupin, se nuk mund të vish mbas X vitesh, mbas 10 vitesh kur ti celulitit ke kaluar gropa. S'ke dhe çati bësh, pastaj ajo do kirurgji. Si është të punosh me personazhe të famshëm, se unë njoh në kafe pjesën gazetarisë, po në pjesën e biznesit? Janë shumë të mirë. Ka pasur ka dhe probleme, ka lënë shije jo të mirë të tipit? Po zot për mësdot. Jo emra, po. Si për mësdot. U Enca, më qendrojnë fara të regjia. Për çfarë ka nevojë Enca? Për anticelulit, se kështu është mashallah. Për anticelulit, ëh? Anticelulitit. Okej, është mirë thua. Kështu është mirë, s'ke çfarë vesh. Mirë, më qendrojnë pak tek këto shije të hidhura të mirë të personave të VIP-ave shqiptarë. Ka problematike. Çfarë të ka ndodhur pra, jo emra? Po ka ardhur dikush, erdhi për masazh. Fifi. Po e kam pasur edhe Fifi. Çfarë i ke bërë Fifit? Tonifikimi kam bërë. Ka më ende në vetë. Kur ka qenë shëndosh ka ardhur mua. Pastaj nuk erdhi më se nuk e di çfarë do bënte. Tani është më mirë. E tani ka nevojë. Ka nevojë. Po ka nevojë. Ha, rikthehemi prapë tek shihet e hidhur. Shihet e hidhura erdhi dikush nga personazhet dhe jo, ishte femër dhe erdhi për të bërë një masazh anticelulit ose masazh relaksi. Sa erdhi ishte dhe alkolizuar dhe miqë nuk erdhi e buzëqeshur, po erdhi dhe më ofendoi në sallon. Edhe unë se bëra fare. Ua, italisht se çam shau edhe unë se bëra fare, tash kalofsh bukur zemrën. Personazhi një shqiptar femër që di ka italisht, di ka jeton ka jetuar në Itali kjo? Po ka jetuar në Itali. Okej. E kam një ide se kush mund të jetë, por nuk pa lëndoj fare. Nuk ka, nuk. Më mirë mos përmasim emrin. Po mirë, pas backstage-it të më thuar se un jam shumë kurioz me natyrën. Ta them direkt. O Ilio, je dashuruar ndonjëherë aty në punë? Jam dashuruar kot e fundit. Me njërën, po nuk zgjati shumë. Kishte problematika, kishte problematika. Ishte klientë VIP-e? Ja, si ishte VIP-e. Kishte detyrë të mirë jashtë pune, po. Okej. Nuk kishte problematika shumë. Okej. Çfarë ka një gjë për të cilën ty të keq kuptojnë në punën që bën dhe do të doje ta seriozoje sonte?
Pse je shumë i qeshur. Po mirë, se ke nuk ka lidhje profesionale. Ne ka disa problem, sa disa. Ul zërin, mos ta bëj llafe, të lutem ndro muzikën. Aqi muzikë vetëm muzikë. Jo, unë kam fjalën, jo, çfarë ndodh aty në punë, për ditëshmëri, kur ti e shpjegon këtë punë që bën. Çka ka një gjë që këtu njerëzit të keq kuptojnë dhe do duhet të seroja. Do pso veten. Fillimisht. Po pra. Po, më qenë fjala, se jesi puna. Se erdhe vetëm të kesi punë aty edhe dentistëve. Ustaj e bën punën me vetë shpisën brava. Dentistëve që duan ta rregullojnë dhomën, po kanë dhomën të veta cop. Po pra. Pse nuk do psohesh ti? Po s'kam pas kohë. Si e marr me vetë? S'kam kohë, nuk kam kohë, jam 9 me 9. Ose do ma bëj një puntor, a? Ata të përshëndes apo shpërblet? Jo, jo, të lutem se ke problem edhe me emrin tuaj, se pastaj të vjen fatura nga marketingu. Në rregull, në rregull. Dhe unë nuk merrem me këtë, ishte kënaqësi që të jofa. Ishte faleminderit. Dëgjom, është puna së shpresës që ustaj që aty në rregull. E rregulloni fund. Kështu që ne bargon ta kemi gjithmonë. Mirë, Elia, unë të falenderoj shumë që erdhe në Expuls dhe ne her pas herë në këtë program, në këtë sezon, kemi eliminuar disa gjëra, por kemi shtuar këtë gjë ne të edukuarit pak shqiptarët për duhet trupin, të bërë. Duhet na ftoni sa më shumë. Kjo është gjë më e mirë. Jo, por shumë njerëz se bëjnë gjëra të ndryshme nga IT ku diun. Njerëzit kanë nevojë të kulturë shumë e mirë. Kështu që faleminderit që ishe në Expuls dhe të uroj një më të bukur të dalësh sonte. Ore patjetër, fuqishëm. Diel, më fal. Fuqishëm. Se kam ngelur që nga sezoni i vitit të kaluar që transmetohet të shtunën, po tani shqiptarët nuk pyesin më, është e hënë, është diel, thjesht dalin. Faleminderit dhe faleminderit shumë. Ne kalojmë në spotet publicitare dhe kthehemi pastaj me një person personazh që nuk e di, do të rënditet studio dhe ju gjithashtu.